dietarët ton islam janë përpjekur që të japin mundin maksimal të nxjerrin kuptimet e duhura nga fjala e Allahut dhe nga fjala e Muhamedit alayhi sallallahu alaihi wasallam. Padyshim se në disa pjesë të fes Zotë Gjellore ka mbyllë këtë mundësi, duke sharuar dhe në detale atë që du të kuptuar. Dhe këtu ka një loj unanimiteti dhe një loj konsenzusi me zjetarve. Ska këndrështrimet të ndryshme për këtë aspekt? Pa tjetër, për shumë, nuk ka këndrështrimet të ndryshme se a e gjithë në gjenit dhe gjenimi. Ato eksistojnë, ka marrë fund apo, s'ka këtu, unë mënej, ka marrë fund, ose për shumë, dërgimi pejgamberve, ose shtyllat e besimi, shtyllat e imanit e kështu më radhë. Mirë, po në aspekti juridik kryesisht, ka më aspektime, dhe këtë për shumë arsye, sikurse edhe kena me tërtu me siguri. Mirë, po për njësa djetarët, kanë dhenë mundin maksimal. Jenë shërbim me referencë unike, qëllimi të në ka qenë, jenë shërbim me argument e shëriatet. Dhe qëllimi të në ka qenë me arrit atë që Zotë i Gjellëve ka kërkuar për neve, dhe kanë kërkuar zgjidhje në ato fusha ku Allah ka në hapsir për mendimin njëzor, për fundimet e tila, edhe pse ka maspejtime, jenë të lefdruar. Pra përpjekja në këtë rast, edhe pse mund të përfundimit të siel diferenca, divergjenca, për të shërët edhe këtë pjesën do në, e para, do në pëse është lefdruar, përshka këse njerët ka në mund maksimal për të bërë shërbim. Edhe pse në fund do shta epilogu përfundimtari i kësoj përpjekja nuk ka qeni barabart i njët me të gjithë, me gjithat, Allahu Gjallahu Ala i shpërblen këta njerës për mundi që ka në. A ne ka thënë pejgamberi sasërën. Me një kur djetari, odhejtësi, përpjekit me ndjerë vendim të duhur, por gaban, e ka një shpërblen. Shpërblen përpjekës. Kur bën përpjekë maksimale, i merë masë të duhur, dhe ja qëllani kodë shpërblime. E të përpjekës edhe të rezultatet. A ne, aja që është e shpërblen të kalla Gjallera, është në vruar. Nuk ka mundësi themi këtu mos po them është i qortuar, i keq, e Allah është problem. Jo, s'ka mundësi. Për sa Allah është problem për këtë, atë kjo është lëndur. Kjo është e parë. E dyta, jora dhe kemi pa, domthon, nga jeta e përditshme se mospëtimet e dietarëve, domthon, nëse janë më gjurë si duhet, me ato që brenda kornizave të duhura, kanë qenë mëshirë për njerëzit. Se domthon, jo gjithmonë njerëzit janë një të njëjtë rrethana. Jo gjithmonë janë të njëjta situata apo. Dhe ka mundësia me marrë këtë mendim, mundësia me marrë këtë mendim. Fakti që këta njerëz, ja shumë këtë mendim, ka qenë një falë mëshire për njerëz, për gjithë, që gjithë dëmonë me gjithë vitë mrena, dëmë thonë, vijave islame, duke mozëll jashtë, por duke u shërbyu me mendime me legjitime. Edhe përse duke pasë parësynë, nuk du njëri me shëtit në mendime, duke një këmë të letën, nga se kjo përstatur, po, nga se kjo është rezikshme përstaj, por po flasën për njësi, nuk ka dietari cili, për shambull, e ndjekin së njerëzit, e që në një aspekte mund të jetë më shtrënguar, e në një aspekte mund të jetë më, si kurse e thuj, më liberal, më i hapur, apët. Gjithë një kësopët. Andaj, po të këshën qenë unik, nështë nuk do të kështë hapsi për lehtësim për të gjithë. Dhe nga këj aspekt është mëshirë për njerëzit, është rahmet, është mëshirë. Dhe gjithashtu, i thamë së lavdruar se dëshmon pjekurin e pjesar të kësaj feje. Me jetë më spajtimet një duhet, me jemi bashkë, pra, në vërinë këto. Në të komunikojnë edhe pse ndoshta nuk një ndajnë një qëndrim. Nuk kanë një dhe përfëndimit. Andaj, po thamë që gjitha këto dhe tjerat, jam e kuptuar se ky lloj më spajtimi, me, do më thonë, kriteri që i përmena maherët, është të lefdruar. Dhe ky nuk mund të shuhet.